Ka një mbingopje të këtij publiku me këtë lloj politike. Kështu që kemi nevojë për alternativa politike, kemi nevojë për një valvul për të çliruar sistemin dhe për të mundësuar alternativat e tjera që të konkurrojnë. Mendoj që kjo do ishte një hap i mirë dhe do ishte një kontribut i ndoshta i fundit i kësaj gjenerate politikanësh. 2. Kjo krizë që filloi krizë politike, që filloi ndoshta krizë ishte e përqendruar në qendër Tiranës, është kthyer tashmë në një krizë institucionale, në një krizë pushtetesh të ndryshme, ti shikon policia bashkiake kundra policisë së shtetit, ti shikon presidentin një konflikt të hapur me kryeministrin.